koha për një tjetër episod të Ketri ton të dashur dhe të kujdesshëm. Kujdes, Ketri Frikësuar ju sugjeron të gjithëve të vendosni një etiketim emri përpara se të shikoni këtë video. Si të bëni përshtypjen tuaj të parë? Fije floku të padëshiruara. Bulo disa pjesë të vërsitura. Vendos aromatizuesin që të vi aromë shumë e mirë. Përgatit një limonatë të freskët dhe të shishme. Dhe praktiko të qeshurën, pike për të zërë të qëri dhe të doko. Në ndihni dhe serin e ardhshme të Ketrit të Frikësuar.